Gjithë shikuesit sot në Bima dhe Shëndeti do të flasim për ato pyetje që na shoqëron vazhdimisht gjatë jetës tonë. Pse plakemi? A mundet dhe a ka, le themi, përbërës që mund të na ngadalësojnë procesin e plakjes? Çfarë ndodh në organizmin tonë? Pse dobësohen muskujt? Pse thinjemi? Pse na bie fuqia? Pse rrudhemi? Të gjitha këto pyetje kanë nga një shpjegim. Nga fillon procesi i plakjes? Çfarë mund të bëjmë ne për ta ngadalësuar, se për ta parandaluar, se parandalojmë dot, por si mund ta ngadalësojmë edhe të plakemi sa më ngadalë? Mirëmëngjes, doktor, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Një temë që është për të gjitha moshat faktikisht, sepse duhet fillojmë të mendojmë që në çmosh, për shembull, për këtë proces që na vjen dhe se duhet të mendohet që nga mosha 30, 32, 35 vjeqe, pra të tregojmë një kujdes që ku organizmi mund të bjeri poshtë në ndonjë nga organet ose indet dhe si mund të ndihmojmë atë për të qenë në nivelin e më të mirës së mundshme. Nëse do të ashojmë natyrën, natyra në jep atë mesajin e saj, por ne vetëm duhet që ta përkthejmë, ta deshifrojmë, ta shqipërojmë, si temi. Për shëmbëll, ka shumë bachevan që e këpusin të rëndafilin, i shtrydin dhe pak limon, e vën aty dhe me pak uj, dhe aj ka të jetë gjatësin e vetë. Që do të thotë, kjo vitamina C që ndodhe të klimoni, ruan rifreskin për një kohë më të gjatë se që mund të ndodhe në kushte normale. Ose, pra, përkthyer të kënjërzit me? Po, e përkthyer të kënjërzit, që këto grupet e frutave, perimeve që përmbajnë vitaminën C dhe antioksidantët të shumët, le t'i marim t'i fusim në atë listën e dietën tonë të përditshme. Dietës më të mirë, do më thënë. Në këtë moshë ju thatë, pra në rreth moshës 30 vjeçare, vajzat dhe gratë, për shumë, mendojnë që plakja, fillon nga në një rrudhe shtuar, shofim rrudhat e mimikës, fillon përdorim kremrat, në të vërtet, si fillon procesi plakjes? Qëfar ndodhë brënda trupit tonë, brënda organizmit? Procesin e plakjes nuk duhet ashojmë së pari tek ndo një rrudhë në fytyrë, ose tek trashja, sepse, ja, ne letë flasim, mund të lajmë fytyrë në mënyrë të vazhdueshme, me një uj me shumë kripra, dhe ajo detyrimisht që do të ne api një trashje të lëkurës. E para duhet parë tek zinxhiri gjenetik. Pra njeri nuk është asgjë tjetër, veç se është një fotokopje e zinxhiri gjenetik të dy prindërve të tyre, ose që mund të kemi ndonjë mutacion, një rikthim mbrapa, për shkak të ndonjë shpërthimi ndonjë geni. Pra, nëse do të shikojmë këtu tashin, atëherë, ky është zinxhiri gjenetik i cili ka dy spirale, të majtën dhe të djathtën, që rrotullohen si thua në të dy krahët. Kjo është e trashëguara nga nëna dhe pjesa tjetër është e reja që fotokopiohet. Pa? Dhe brënda saj janë këto katër plakat. Pra, nëse do t'i shojmë, si pas pra këto purinat, për shembull adenina dhe timina lidhen së bashku si pas ngjyrave me një lidhje dy fishe. Pra, aty do të kemi të A, C, G. Pra, citozina shkon me guaninën, këto të dyja kanë një lidhje dy fishe me njëra tjetërën, këto këtu kanë një lidhje tre fishe hidrogenore. Dhe pra përsëritja, por në të kundër, pra të A, A, të. Me kalimin e viteve, ky zinxhir genetik, çfarë ndodh me ky zinxhir genetik? Mundet të na pësojë disa ndryshime. Së pari, vetë organizmi këtë zinxhirin gjenetik e mbron me disa substanca proteinike, por mund të ndodhi që ky zinxhiri në një pikë të caktuar të kputet. Qartë. Dhe kuptohet që nuk mund të na japi sinjale, por kjo kputja në vetvete, në brendësi të bërthamës së qelizës, mundet të na japi këto pasoja. Ajo nuk vazhdon më të transmetoj, si thua, atë genin e më parshëm nga prindrit, por ai zinxhiri prishur tashmë fillon që të hedhi në trup toksina dhe mund të na prodhojë një smundje. Kjo është e pamundur që të kapet se ku u kuput ky zinxhir gjenetik. Por krahas kësaj, pra këto fotokopime në vetvete kanë edhe atë veçorinë që nganjëherë të bëhen gabime gjatë fotokopimeve. Por, është një substancë proteinike aty që korrigjon këto gabime. Megjithatë,
asaj mund t'i shpëtoj, si të thuash, një në një mi. Një tull e keqe, që aty brenda nuk është më në pozicionin e vetë. E duhur, por kam pra, ndryshuar pozicion. Për një këputje të zinxhirit, si që ishte atje, si të thuash, një kolone betonit të palatit u thyë në mes, u qa, ajo sigurisht nga lëkundjet, do t'i api tronditje dhe strukturën tjetër më pas. Në shëmbi godinën më pas. Kjo është e para. E dyta, brenda zinxhirit gjenetik, mund të na ndodhin disa ndryshime. Për shembull, shikojmë këtu për shembull kromozomin X që vjen nga nëna dhe kromozomi Y që vjen nga babai. Këto që të dyja në embrionin e ardhshëm formojnë kromozomin X, Y. Mundet që të ndodhi që të na fotokopiohet një kromozom i tepërt X dhe ky do ta shoqëroj fëmin gjatë gjithë jetës së vet. Pra, këto çrregullime që ne nuk mund t'i kontrollojmë dot. Nuk mund t'i kontrollojmë dot. Ky është një çrregullim genetik, pra. Është një çrregullim genetik. Ky dashur pa dashur do t'i japi sëmundje ndoshta edhe sëmundje të rënda, ndonjë kancer e kështu me radhë. Është qartë. Pra, këtë nuk e kemi në dorë ne, përse takon trashëgimisë genetike, çrregullimi genetik edhe këtë. Ne kemi në dorë një gjë. Aty është ajo polimeraza, një protein e cila e mbron dhe na e mban të shëndetshme këtë zinxhir genetik që është në bërthamën e qelizës. Së dyti, të ruajmë këto purina, për shëmbull, ti kemi sa më të shëndetshme, që do të thotë, nëse ne do të tregojmë i të kujdeshëm, qysh që nga regjimi ditor edhe deri në vazhdimësi, atëhere trupi jonë do tjetë i shëndetshëm. Nëse do bëjmë atë gjumin brenda një orarit caktuar, për shëmbull, 11, me 6 ose me 7, atëhere trupi harrin që këto këputjet e zinxhirëve genetik, si të thuash të marrë dhe të bëj një korrigjim të tyre, një çtoksifikim, pra i nxjerr, i largon këto dhe prodhon, se ai zinxhiri vazhdon që të prodhohet në mënyrë të vazhdueshme. Pra, dashur pa dashur po themi këto faktorët e tjerë të riskut, të plakës, përveç trashëgimisë genetike, veç trashëgimisë tash i kemi faktorët e tjerë, për shembull, le të marrim gjumin. Shumë njerëz e prishin atë, si thua, në mënyrë të pavendishme, të paqëllimshme, por thot ai un po rrit tër natën ose po flet gjumqen mëngjes edhe deri nga ora 3 e mëngjesit ose e pasdites. Ai gjumë nuk është një gjumë i shëndetshëm. Pra, nëse do të kemi ushqimin me orar, neve mund të sfidojmë vitet, sepse përgatitet organizmi për të marrë ushqimin, përgatitet në të njëjtin orar mëlçia për të prodhuar ato hormonet që duhen tretëse, përgatitet zorët për të mbi ngarkuar dhe për të thithur ushqimet, e kështu me radhë. Pra, trupi krijoi një stereotip dinamik të vetin. Pra, nëse ushqimi këtë, me orar, kjo është vetëm për plakjen, por është për shëndetin e mirë të organizmit. Krahas kësaj, tek ushqimi tashmë do të përzgjedhim çfarë mund të përdorim. Për shembull, nëse ne do të tregojmë kujdes, kemi ndonjë lodhje nervore, ndonjë harrese kështu me radh, atëherë futim nga pak arore në dietën ditore, futim pak shafranin, mund të fusim lëngun e shegës, shega e egrë është e mrekullueshme në veçanti, kthjellëson trurin, futim lëngun e boronicës e kështu me radh. Pra, përdorimi i frutave të pyllit, përdorimi i këtyre arorëve na krijon një premis shumë të përshtatshme për të frenuar plakjen e trurit. Pra, i japim atij rifreskim në mënyrë të vazhdueshme. Pra, jo vetëm vitamina C, si mund të themi, por edhe ushqyes të tjerë, vajra, omega 3, omega 6, e kështu me radhë. Që këto do të jenë, le të themi, në pjesën më të madhe të dietës tonë, apo jo? Pra, nuk do t'i përdorim një muaj dhe e nuk mund të themi që kjo të ketë një të kutje. Por të jenë në vazhdimësi. Ose të kombinohen. Për shembull, futim limonin me portokalin dhe në kohën e vetë është edhe domatja. Edhe kjo është një ushqyes shumë i mirë. Nuk më lë që të mplaket zemra, sepse një tjetër drejtimi plakjes është plakja e arterjeve dhe e venave. Gjithë sistemi qarkullimit të gjakut. Nëse ne kemi të pastër, pra të regojmë për kujdesje, në drejtim të mirëmbajtjes së enëve të qarkullimit të gjakut, të jemi të bindur që njeriu është jetë gjatë edhe për te asaj që ka të trashëguar në zinxhirin e vetë genetik. Pra e përmirëson ma tje zinxhirin e vetë. E përmirëson dhe na zgjat jetën. Nëse do të kemi pastaj
një përkujdesje në drejtim të anës hormonale, sepse thamë njeriu nuk është vetëm, është produkt i zinxhirit gjenetik, i asaj ADN-s dhe RNA-ja që vjen. Por kemi dhe ne diçka në dorë, apo jo? Por kemi edhe neve diçka në dorë. Dhe kjo diçkaja në dorë, tashmë mund të themi që është në dorën tonë, por duhet të dim të lexojmë trupin, pra çfarë sinjalesh mund të na japi. Dhe një tjetër rol shumë i rëndësishëm janë hormonet në organizëm, në veçanti testosteroni. Pra testosteroni është përgjegjës për... është përgjegjës për masën muskulore, është përgjegjës për aktivitetin e ti seksual, për shembull, tek meshkujt, tek shumë radh, por edhe tek femrat, nëse kjo është në raporte të përcaktuara dhe qëndron gjatë testosteroni brenda atyre vlerave, atëhere, si për meshkujt, si edhe për femrat, atëhere, ne do të vëmë re që njeriu është me masë muskulore dhe është i shëndetshëm. Nëse kjo bie, mund të plotësohet me diçka për shembull. Pra, mund të bëjmë një analizë të testosteronit, asgjë nuk kushton. Pra ju po thoni doktor që meqense është përgjegjës për aktivitetin dhe për marrëdhëniet, personat që do të thonë janë aktiv dhe janë kryer marrëdhënie të shpeshta seksuale plaken më ngadal? Më ngadal, sepse këta testosteronin e kanë brenda normës. Dhe kjo e lëm atë anë, për shembull, ne vemi tek testosteroni është përgjegjës për masën muskulore, pra njeriu është vital, ka energji, ka aftësi që të përballoj çdo punë. Dhe si të themi, nuk mund që të më lëri që të më thahen këto lëngjet nëpër kyçe, nëpër kështu, ose të fillojnë këto dhimbjet, po erdhen dhimbjet e muskujve, detyrimisht do dhimbjen edhe kockat dhe kyçet. Kemi një analist të testosteronit, më komunikojnë? Në përgjithsi, për femrat testosteroni është më i ulët se i meshkujve, por duhet të jemi deri te kjo vlera këtu, për shembull. Në cilat vlera? 0.05, 0.6, 0.8 nanogram për deciliter. Pra, nëse na bie më shumë, atëherë kemi një plakje. Përsëri, nëse na kalon mbi këto vlera, kemi një plakje. Nëse tek femrat kalon atë kufirin e vet, nuk është vetëm ajo mbushja ajo me qime kështu tek mustaqe e mjekra, domethënë ky procesi i qimzimit, por është ai problemi tjetër që kjo detyrimisht do kaloj në një menopauzë të parakoshme. Shumë të parakoshme. Pra, që të gjitha këto, njeriu duhet i lexoj në vetvete. Asgjë nuk kushton bëj një testosteron, për shemb. Ose ka meshkuj që nuk po ju dalin qime në fytyrë, për shemb, ai mund të jetë 20 vjeç, mund t'i kenë dalë 3-4 qime në fytyrë. Ky pa diskutim që ka testosteronin e ulët dhe duhet marri masa për ta ngritur atë. Sepse nuk është vetëm halli tek paraqitet, por edhe te funksionet e tjera të trupit. Ana hormonale, pra, kjo është një plakje që njeriu duhet ta kuptojë që testosteroni, nëse nuk është brenda këtyre vlerave, do të japi një defekt në organizëm, një plakje të parakoshme. Faktorët e tjerë të rrezikut ju e nisët pak me gjumin, por realisht sa ndikon orari ose orët që ne flejmë në plakjen tonë. Ne dim që në ndikon tek fytyra, pra tek rudha, tek paraqitja, tek freskia që i jep fytyrës paraqitjes tonë, por sa ndikim ka në procesin e plakjes që ndikimi është shumë i madh. Ndoshta dikush thot, po unë i bëjnja 6-7 orë gjumë, po mërë zotëri, ti i bën, po ti i bën nga ora 4 e mëngjezit, deri në orën flisa duash ti. Por ti ke prishur i ngranazhet e funksionimit të trupit si orë biologike. Që do të thotë, nga ora 12 deri në orën 3, mëlçia bën një vet pastri. Si thua, është punuar në një laborator tërë ditën, dhe tash janë mbledhur ato epruvetat, duhet lahen, pastrohen, vjen se i cila në vendin e vet, reagentët në vendin e vet, në mënyrë që laboratori ditën tjetër të jetë gati për punë. Qartë. Ky proces bëhet, ky detoksifikimi i mëlçisë bëhet nga ora 12 deri nga ora 3 e mëngjesit. E ti ndërkohë që duhet ishe në gjumë, në një aktivitet. Pra, ke mbingarkuar trupin dhe ke prishur orën biologike. Qartë, po kjo nuk është e ndodhë shpesh, besoj të pjesa me madhe njerëzve. Qëfar mund të bëjmë ne nëse e thyem këtë regull? Pra, e kemi detyruar mëlçin që të vazhdoj punën akoma. Unë dëgjoj aty poshtë pallatit, dhe nga ora 5, është i zhurmë ambienti. Po, tashin, nga ora 6 e mëngjezit, deri nga ora 7, trupi bën një
që detoksifikim, pra largon toksinat, defekon, urinon, e kështu me radhë. E ky në këto orare është përsërim gjumë. Kështu që qimet thise vazhdojnë akoma, të tërheqin nga këto toksinat që ndodhen në feqe, dhe t'i kalojnë pa dashje në gjakë. Shkaktarët për këtë jemi neve. E, kuptova. Që u prish përsëri kjo... Shumë i domë shumë dhe kjo pjesë. Pra detyrimisht duhet të qojmë në 6-ta, se ka njerëz që flitin më shumë se këta. Të paktën, po qojmë 7:30. Mirë, po... Por jo në orën 3 pas ditës. Ja. Sepse qime thise absorbojnë nga feqja ujë. E kuptova. Ujë të pistë dhe të afusin ty në gjakë. Pra, ti ke helmuar gjithë sistemin e qarkullimit të gjakut. Ndoshta ai nuk e di këtë, por kjo ndodh në organizëm. Kjo mund të na helmoj sistemi nervor, po kështu edhe gjithë sistemi nervor gjatë natës i frenon të tëra vatrat, lë një pikë roje për trupin, një pikë roje dhe kjo është e vërtet, do më thënë se njeriu, si do mos nëna në veçanti, por edhe babaj, këtë pikë në roje se ka, dëgjon një zëf mije që qa, dëgjon një kërcitje, një gjë, dhe kjo është që pika roje me njërë njofton sistemi nervor dhe qojtë njëri unë këmë. Reagon. Por, nëse do të flejmë, atëre vatrat e tjera të trurit janë në një qetësi të plot, në një rigjenerim të plot. Qarë, doktor, pse femrat plaken më shpejt se sa meshkujt? Po, në të vërtet, femrat bëjnë një pastrim të gjakut të tyre në një mënyrë të vazhdueshme, periodike dhe ciklike. Kjo ndikon për mirë të kato. Por, duke qënë që këto gjithmonë testosteronin e kanë shumë më të ullët në vlerë, sepse ne përmëndëm aty 0.82, që është maksimalja. Ajo ndryshon, pra ajo ndryshon, pra tek burrat është gjithmonë të vlerat maksimale, nërsa tek vlera kjo është vlera e kësaj, tek gratë është shumë e ullët. Më kupton? Dhe ajo sigurisht që ndryshon nga mosha për shëmële pubertetit, nga mosha në moshe kështë me radhë, por është gjithmonë në vlerat ullëta, që do të thotë, femra do ketë pa diskutim më pak mas muskulore, është e predispozuar që kjo mas muskulore të bjeri pak më shpejt, më shpesh, dhe ky testosteron gjithmonë ka lidhje ose merë komandat si thuash nga hipofiza dhe hipotalamus. Dhe kur ky merë komandat mirë, mbajt në vlera normale. Pra, nëse na qetësohet sistemi nervor, i jep komandat në rregull, prodhohet. Nëse nuk qetësohet, prishen komanda. Vazhdimisht në UOL kemi dhe të ekspozuara me sugjerimin e doktorit, çajra të ndryshëm për ngadalësimin e plakjes së trurit, një çaj për shembull hormonal, në ujë zjeni dy lugjelle tribulus terrestris, i kemi këtu të çajrat? Tribulus terrestris, po? Jo. Një lugjelle konopic, një dorë shirebel, tre lug çaj detox, i konsumojmë 2-3 gota në ditë para buke. Ky çaj hormonal për çfarë? Atëherë, çaj hormonal është për rregullimin e hormoneve, është për këtë fuqinë maskullore dhe është që të mbajë në nivelet brenda normave, brenda kufive testosteroni. Testosteroni, çaj për plakjen e arterieve, se duhet i kalojmë të gjitha llojet e çajeve sugjerimet. Një çaj për plakjen e arterieve, një këshill mund të themi, frutat e pyllit tek njeriu nëse përdoren në mënyrë të vazhdueshme janë të mrekullueshme. Qose i marrim frutat e pyllit, flasim të egrat, në veçantë mollën e egër. Ta shtrydhim atë lëngun, ta lëmë të fermentohet që të na shtohen këto acidet organike që kanë brendësi dhe ta përdorim në gjell ose dhe ta pim, pra një uthull me fruta pyllje kështu është e mrekullueshme për pastrimin e arterieve dhe të venave. Pra, duhet të nënkuptojmë që plakja e arterieve automatikisht në jep një plakje të trurit. Të trupit. Në përgjithësi, por edhe të trurit. Ndërsa për një çaj që do të nga dalëson të apo frenon të plakjen e trurit, kemi një shpjegim tjetër, e ledzojmë. Në ujë do të zjejmë tre fije çaj jugu. Nga çaj jugu, është provuar, është vërtetuar në dy universitete në Amerikë, që çaj jugu lufton shumë mirë Alzheimerin. Po cili është çaj jugut? Ky çaj malit? Ky çaj malit. Që ndryshe çaj jugu? Si deriti syriaka. Okej. Ky çaj, ne i themi çaj malit. Okej, ne i njojmë me emrin çaj malit. Çaj tjetër, origani herakleotikum, është rigoni i kuq. Rigoni i kuq. Ose çaj bjeshkës. Çaj harmonia? Çaj harmonia është për të qetsuar sistemi nervor dhe të rifreskoj ndo një vatër që është, si thuash,
ose e pa ushqyer mirë me oksigjen dhe me acide yndyrore, ose është e lodhur nga ndonjë çrregullim i krijuar për një kohë të gjatë. E kuptova. Pra, këtu kemi të bëjmë me këtë gjë që kjo i mban aktive neuronet që këto të jenë aktive gjatë ditës në vazhdimësi. Mirë doktor, do të shkëputemi ndoshta për një hapësirë të shkurtër publicitare, ka pak reklama, ju mirëpresim pas pak për telefonatat tuaja dhe do të shpjegojmë dhe tre lloje kremer se si mund të parandaloni rrudhat e mimikës, rrudhat e para në çfarëdo lloj moshe. Ne sigurisht mund të ngadalësojmë procesin e plakjes së brendshme, por edhe së jashtme, apo jo me kremrat të cilat doktori prej vitesh kanë fakt në klinikën e vetë, kështu bimore, fare, një me shek, një me qumësht gomarice. Qumësht gomarice dhe atë me kërmiu. Me kërmiu. Kemi një krem tjetër që është me këtë helikrisium dhe livando, sepse... Që është dhe për njollat. Po, po, dhe vetë bima helikrisiumit, që në vendin tonë ka me shumicë, në frëngjisht do të thotë bima e pavdekësisë. Qartë, që përdoret si ekstrakt apo jo? Po, po. Për lëryrje, për tapir. Pra, në këtë rast, ajo na jep elasticitet dhe butësi lëkurës. Në drejtim të sistemit nervor, qetëson për shembull. Në drejtim të zhurmave në vesh, sepse kemi edhe plakje të veshëve, kemi plakje të syve, kështu me radhë. Kan krema të cilat përdoren nga çdo lloj moshe, ëh? Mund ti përdorësh nga çdo moshë. Ka kremra që mund të përdoren gjatë natës, për shkak që ta hidratojnë më mirë lëkurën, ka kremra që gjatë ditës mund t'i vendosësh, i japin ushqim asaj dhe i ruajnë atë butësinë, dhe nga njëherë mund të përdoren disa maska, ku bazat mund t'i jenë këto acidet që ndodhen tek bimët, për shembull tek kafja, ose tek këto cipat e patligjanit, ose tek këto petalet e trëndafilit, tek gjethet e rozmarinës e tjera. Maska të ndryshme, cilat mund bërë nga njëherë ose me mjalt, ose me atë lumin e kafes dhe me një të verdh veze. Sigurisht do përdoret limoni, sepse na ndihmon në largimin e qelizave të vdekura të lëkurës dhe na nxjerr në pa atë nën epidermën që është me qeliza të reja dhe na i bën atë lëkurën si fëminore. Doktor, çfarë mendim keni ju për këto ndërhyrje që bëhen fiks për të shmangur, për të larguar plakjen, ndryshime në fytyrë, qoftë botox, qoftë tërheqje, metoda të ndryshme inovative të teknologjisë së fundit. Unë kam qenë në disa shtete për këtë probleme dhe jam interesuar dhe disa nga këta estetistët, po erë dhe mi e ke kështu thonë tashin. Është diçka për t'i shërbyrë qytetarëve, ja unë po t'bëjt sa gjilpëra këtu, po t'bëjt po në të vërtet, përshëmë këto gjilpëra t'ishin thjesht ujë. Kur ato i njektohen, e mbushat të rezervuarin e qelizës, fryhen, qëndron pak lëkura e mbushur, afërsisht për 24 orë, pasaj e bje prapë. E ti prapë duhet bësh gjilpëra. Në të vërtet, është më mirë plakja të vi nga dalë, së brëndëshmi, jo nga jashtë. Këto nga jashtë mund të quhen, si thuash, të dorës të dytë. Është i Zoti ai që organizmin e ruan nga brënda, që hanë gjërat mira, që ushqet me gjërat mira, që pa dyshim do të reflektohet edhe nga jashtë. Dhe pa tjetër, ajo do të napi rezultatin edhe feedbackun edhe nga jashtë. Do të presim dhe telefonatat që më rritën me njëherë, sa po ne anonquam këtë komunikim me qytetarët. Alo, për shëndetje, presim telefonatën e parë, mirë se erdhët. Mirë, faleminderit, si jeni ju, ngjeni pak zërin një lutem dhe bëjni pyetjen që dëshironi. Mirë se erdhët edhe një. Kam një pyetje për doktorin. Po. Po. Nëse më kam një javë që dalë të pastruar si kaf, me gjithë e përdora të vajnë e kolitit, edhe vajnë e lule basamit, po prapë, më pasë në dhëmë tjesa mrafa, po. E më të nga në majtë dhe mrapa brinjës. Po, e kuptova. Tashin, ka shumë njerës që në tërë gjatësin e zorës, në gati rreth 8 këmë të gjatësisë të trupit, ka që është zora e trash, të kenë skuqe ose dhe ndoj një gërvishje. Dhe nëse kemi vetëm skuqe, problemi i rigenerimit është më i thjesht, është më i letë. Nëse kemi ndoj në qarje së brendshmi që vjen si pasoj e ndoni konstipacioni nga kapsliku, që ndronë e 2-3 ditë pa dalë, thajt feqja dhe kur dela e gërvish mukozën nga brënda, kjo do të kërkoj pak kohë më shumë.
e çfarë mund të bëjë më konkretisht zonja për ta përshpejtuar këtë proces qetësie. Nëse ka dhimbje në pjesën e poshtme, unë mund ta këshilloja, ndoshta mund të duket si banale, por një qep e pjekur këtë ndihmon jashtëzakonisht mirë. Sa të defekoj, të shplahet mirë me ujë, në rastin e saj i bën mirë ujë ngrohtë, ta pjek një qep, ta shtyp dhe të ngrohtë kur është, ta vendosi në fundin e anusit. Atë mund ta mbash edhe një orë, kjo e qetëson situatën brenda 2-3 minutave, pra mos duro dhimbjet për këtë gjë. Por piq një qep. Po, piq një qep. Se kemi një fluks telefonatash më thonë dhe duhet të të përdorin nga ato bimë, ndoshta ndonjë gjethe deli, vidh që kanë mucilage që të më krijoj një si gjel aty brenda, mos të dhëmbi kjo, edhe feqja të rrëshqasi lehtë. E kuptova. Mirëserdhë, telefonat tjetër në linjë. E mirëpresim. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zotri, ngrini pak zërin, mirëserdhët. Ju dëgjojmë zotri. Alo? Po. Po. Ju dëgjojmë ne dhe thjesht po presim pyetjen tuaj për t'ju lënë radhën edhe kohën telefonatave të tjera. Okej, okay, presim një tjetër telefonat, se nuk po e dëgjojmë telefonuesin nga ishte, zotria ishte në telefon. Doktor, për të bërë një përmbledhje tani të gjitha këtyre çajrave edhe një herë, për të ndihmuar pak publikun, se çfarë duhet të keni në patjetër në shtëpi për të ndaluar plakjen. Çaj harmonia mund të kombinohet me borzilokun dhe çajin e jugut për Alzheimerin. Po. Për të rritur testosteronin, mund të hedhim fara chia në gjell. Vazhdimisht. Mund të përdorim ato bimët që neve i përmendim, ato Epimedium, së bashku me një çaj detox që do të na japë efektet pozitive. Po, ja do të ndërpresë edhe me konopicën. Vazhdojmë më pas me shpjegimin e çajrave të tjera. Erdhi telefonata, mirëseerdhët. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, ju dëgjoj zonj? Jam një dëgjuese nga Tirana. Po, mirëseerdhët. Dhe dua ta pyes doktorin për kam dhimbje të supeve, jam me bronsit. Me bronsit. Po? Borsit. Borsit quhet. Borsit. Borsit. Në ftohtë është kjo? Përdor. Po. Pra, juve mund të keni depozitime të kriprave në për këto artikulacione, kryesisht në shpatulla, këtu tek pjesa e kyçeve, tek këto tunelet karpale, ndoshta edhe te gjunjët. Çaj romatizmit, ekstrakti i variçeve dhe ajvaj sinapit janë plotësisht të zgjidhshme për këtë zonjë. Për t'i përdorur. E ka zgjidhur problemin plotësisht. Qartë. Tjetër telefonat dëgjoj që vjen në studion ton. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëserdhë të tre. Doktori? Po. Po. Ja, dhe sa ta pyes doktori. A, të falendet. Urim e prebiksionin edhe më vetë është një ndime madhe që i bëni popullit. Unë jam nga jam nga Trajgjasi. Mishte erdhët, po? Nga Rikumi. Dua të dim që nëse çaj malit ton këtej, edhe cerebele, ka shumë bimë medicinale, ka vler, si pas sezonit për që për balsia, ka vler tjetër. Ne kemi tjetër. Njësë, dua të pyes dhe për gjethet e datinës. Po? Ato, a grumullohet të gjithja datinës me qeme bimë medicinale? Atere, dhe ta marim nga dafina, që ka vlerat të pa diskutuara dhe të pa qmura, nuk diskutohet, në drejtim të mushkrive, pra të frymarjes, kocka, kyqe, për flokët, për lëkurën, e kështë me ratë. Pra, dhëtërja të ndërdojnë të ishte dafina në mesin. Ka kaq vlera sa që me të thureshin më para kurorat e trimë. Kurorat e fitore. Përsaj përket qaj të jugu dhe sherebeles, bregu i detit ka një qaj të mrekulueshëm. Por, si thuash, a jodi i detit ndikon shumë edhe tek sherebela. Kjo përdoret për Alzheimerin që ne përmendëm dhe sherebela është një qaj hormonal, por mund të përdoret shumë mirë të kata njerës që kanë këputje trupore dhe në përgjësi veçoritë të tensionit të gjaku të ullët. Një gotë qaj sherebele në ditë harmonizon shumë mirë frymarjen, tensionin e mban në vlera 12.8. Qartë mirë. Telefonata tjetër, mirë se erdhët. Përshëndetje, ju dëgjoj, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje, nga fluksi mathi telefonatave kemi përplasje të tyre.
Ju mirëpresim. Mirë se erdhët. Po, si kalove ti? Mirë, faleminderit. Po ju si jeni? A mund mbledhesh me doktorin? Patjetër, jemi drejt për së drejti, ju dëgjojmë. Përshëndetje doktor, si kalove? Po. Desha kisha. Ju dëgjojmë zotri, po. Kam probleme me kyçet e këmbëve. Me kyçet e këmbëve, po, tjetër? Jo me kyçet, me kyçet e këmbëve. Me gishtat e këmbëve, po? Kam kruarje. Po? Desha të dim për nëj krem. Pra ju keni kruarje midis gishtave të këmbëve, zotri, kjo është e pyetja. Po, do me thënë njerëzit bëjnë shumë mirë, të mbajnë telefonin, të flasin larg televizorit. Larg televizorit, sepse na e bën pamundur komunikimin. Kjo e pjesës së mykut të këmbëve, eliminohet shumë lehtë duke përdorur këtë propolisin me rigon dhe kremin antimikotik. Është i mrekullueshëm për zotrinë. Pas larjes me propolis, pastaj me kremin dhe e bën në mënyrë të vazhdueshme duke ajrosur vazhdimisht këmbët. Dy herë në ditë, Larja, propolis i kremi mykut. Po. Tjetër telefonat? Përshëndetje, alo? Alo. Mirëserdhë zonjë. Kam ulur me doktorin, faleminderit. Po, ju dëgjojmë. Po jo, doja folja direkt. Ju dëgjoj, unë ju dëgjoj. Përshëndetje doktor. Po. Jam një zonjë nga Tirana. Po. Jam një zonjë nga Tirana. Edhe kam kaluar këtë të veshit të mesëm. Po? Edhe unë kam afër 3 vjetë, edhe unë kur di në këmbë jam shumë mirë. Kur vej kokën në jestik, kam lëkundje trupi. Një mundësi është kjo, që juve qafën ta keni shumë të shtrembruar, dhe kjo ju jep dhimbje të pjesës mbrapa kokës. Më kupton dhe ty të duket si kur të dhëmb veshë i mesën. Pra, shikojmë njerë drejtimin e trupit, qafën mbrapa, si kur të rrim tek faqa e murit. Nëse ju e keni 4 gishta lartë nga faqa e murit, të dhimbje ju e kini nga pjesa e qafës, pra mund të ketë një problem me cervikalis. Kjo është e pa diskutuar. Së dyti, kjo mund të marri të pregatisi për shëmbull pak rak i rushi, gjysëm filxhani kafe me rak i rushi, të hedhë një 10-12 thelpin hudra, dhe ta përdori këtë ekstraktin më mbrapa, duke mund të shtojmë edhe pak kafe, këshumë të papjekur në të, por ndosha me pak të kaqë, dhe të marim me tamponin e veshit dhe të lyem këtë kanalin e jashtëm të veshit. Nëse doj që të bëjnë do një avull, për shumë, me ndojnë bim, si kur të jetë ai veshi mesëm, që nuk ma do mandja, duhet që gjatë avullit të mbajmë pak gojën e hapur, shumë, në mënyrë mos të mbyllim dhëmbët, sepse po hapëm pak gojën, hapet ai kanali që komunikon hunda me veshin e brendshëm, ai kanali e ustakut, dhe kemi shanse që të qojmë pak avuj sa për dizifektim aty. Këtë njerëzit edhe kur ulen nga avion, ishtë mirë që të mbajnë gojnë pak hapur shumë, për të balansuar këto presionet. Për të balansuar presionet të ajrit. Kemi mbëritur me një tjetër telefonat, sa po mbëriti, dëgjoj? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, ju dëgjoj, mirë se... Ju dëgjoj me doktorin dëm. Po, ju dëgjoj. Urdo, përshëndetje. Po, po, ju dëgjoj. Dëgjoj me doktorin. Po, zonjë, ju dëgjoj. Voj nga mëlqie vjamosur, kam edhe një kish në... Po? Kam edhe një kish në veshk. Po? Në veshk të vjamosur. Një po, mërëm kam bërë një temperatur me 38, kam pasur të vjela. Pra, më dëgjojnë qikë mirë. Herën e parë më thatë mëlqi të dhjamosur, dhe kjo ndodhë. Ndodhë, dhjamosja e mëlqisë. Herën e dytë thatë një kistë në veshka dhe një dhjamosje të veshkës. Kistë i shkon të veshka, dhjamosja jo. Po, atër, zonja po bëmpyti ka mëlqi të dhjamosur dhe një kistë në veshka dhe mbrëm ka bërë temperatur, apo jo? Po. Këtu jemi, zonjë. Ju lutem në dëgjoni nga telefoni, është e pa mundur të komunikojmë kështu.
Jepi përgjigje doktor, mëlçedhja mosu kisni. Të gjithë njerëzit që han ushqimin vonë, për shembull në 9, në 10, në 11 e kështu me radhë, kanë shumë mundësi që mëlçia të dhja moset. Pasi ajo nuk e tret, nuk e djeg dot atë dhjan dhe këtë kolesterol ajo e konverton dhe e mban në brendësitë të saj. Pra, heqim një herë darkën. Heqim këto ushqime që janë me shumë yndyrë. Letë kaloj tek një dietë, për shembull, pa yndyrë një 2-3 javë, mund të përdori dhe këtë çajin që është për të ulur kolesterolin dhe ajo zgjidh problemin e parë. Pra, të mëlçisë së dhjamosur. Të mëlçisë së dhjamosur. Kisti në veshka? Për kisti në veshka. Brenda këtij çaji të parë, kjo mund të shtojë nga një dorë me gjethet e mështeknës, është e mrekullueshme për të nxitur këtë epitelin renal të veshkës dhe për të na dhënë një pastrim të zbrazje të ati kistit, ose dhe nga një këshu luk gjele me dëllin të zezë ose të kuqe. E kuptoj. Edhe një telefonat të fundit, nëse do t'ishte një vëmendje më e madhe që ju të na dëgjonin nga telefoni, mund të prisni dhe më tepër. Mirëseerdhët. Përshëndetje, mirëseerdhët. Alo, përshëndetje, zonjë. Po, ju dëgjoj, mirëseerdhët. Doja të dija ku mund të kontaktoj me doktorin. Ne jemi drejt për së drejti, ju dëgjojmë të gjithë. Jemi në rrugën e duhur. Aty keni telefonuar, ju dëgjojnë doktor, ju dëgjoj dhe unë. Vetëm nga pyetja juaj. Po. Kam dhimbje të këmbëve. Po. Po. Vetëm dhimbje apo edhe ndezje ose këmbë të ftohta? Dhimbje, më shumë dhimbje. Sa qëndroni në këmbë gjatë ditës? Ku punoj, jam në punë, 7 orë. Sa është gjatësia dhe pesha e trupit? Gjatësia mi e 60, pesha trupit është 66. Po, atëre jemi shumë mirë. Mund të na ndodhi kjo dukuri fiziologjike në organizëm. Edhe cila pjesë e këmbës? Nga qëndrimi, po kuptohet, pjesa e shputës të këmbës dhe kjo pjesa e kërcirit. Kjo zonja do të bënte shumë mirë të imbaj këmbët në darkë, një 10 minuta nuk të ngrotë, 5-6 litra ujë, një lukë gjele sot dhe pak kripë, që ta bëjmë si elektrolit. Në basë kësaja, pra bëjmë një shkrifërim të muskujve të këmbëve, ajo duhet të ngrej pak këmbët kështu lartë, në mënyrë të që gjatë ditës, na mblidhen poshtë, për shembull, acidi laktik, mblidhet acid urik, atëhere, mbetet në përvena, nuk na i tërheq gjaku që ta qoj në veshka për ta filtruar, atëre duhet bëjmë këtë, ingrejmë këmbët në i këmbë 25 gradë, i zbrazim dhe mund t'i lyjmë me atë vajin e sinapit. E kuptova. Në këtë mënyrë kjo ndihmon shumë mirë të sistemin e muskujve. Mirë, faleminderit doktor, faleminderit për prezencën tuaj, këshillat edhe sugjerimet që dhamë për temën e procesit të plakës ditën e sotme, por edhe për përgjigjet që u dhamë telefonuesve, të cilët ishin të shumë të sot, për edhe ata që nuk arritën dot të pyesin, sigurisht që mund ta bëjnë pyetjen e tyre në Instagramin e doktor Yllimeria, Instagram Yllimeria, dhe stafi patjetër që do të kujdeset për t'i dhënë një përgjigje. Në të kundërt, ju presim sërish të ënën e ardhshme në Bima dhe Shëndetin, ndërsa me Rezi Dielli do takohemi sërish nesër. Kalofshi një ditë të bukur. Faleminderit dhe një doktor. Faleminderit.